Ndonëse zgjedhjet parlamentare do të mbahen më 8 maj dhe ende asnjë parti nuk e di se sa mandate do të marrë, VMRO DPMN dhe koalicioni Vlen kanë filluar negociatet për rresorët në qeveri. Këtë e konfirmojnë në Klik Plus Zeqiria Ibrahimi nga koalicioni Vlen, duke thënë se nuk do të lejojnë një qeveri e cila nuk do t'i realizojnë ndryshimet kushtetuese, mirë po kjo si të shton, do të ndodhë pas formimit të qeverisë. Konceptualisht për çfarë rresor jemi të interesuar ne. Duke e parë vërejtet e mëdha të komisionit ne, jemi vleni, ne jam vleni, jo alternativa po vleni. Ta shpofonin në vend vlenit. Kush ka fol me VMRO-n? Shkojmë jo, kanë jo. Liderët, kush ka fol me VMRO-n? Liderët të koalicionit. Ka fol zoti Gashi. Gjithë kanë fol. Ka fol zoti Taravari. Kanë fol. Gjithë, ka fol zoti Mexhiti. Gjithë, ka fol zoti Çoku. Gjithë bashkë. Domethënë, këtë keni fol me Mickos, keni ose me VMRO-n? Po. Dhe ne kemi kërkuar që të marrin përgjegjësi në sektorët për luftën kundër korrupsionit. Për këto pohime televizioni 21 pyeti edhe në VMRO DPMN prej ku na e konfirmuan takimin mes Mickoski dhe krerët e Vlen, por duke mos ndarë detaje nga takimi. Ndërkohë për Krenar Loga nga Fronti Evropian, vrapimi për formim të qeverisë para zgjedhjeve parlamentare është sinjali turpshëm që shqiptarët të rreshtohen tek partitë politike maqedonase. Çdo vrap pa fitim të mandateve do të shkëqen sinjali më i keq dhe i turpshëm që shqiptarët të rreshtohen tek partitë politike maqedonase, sepse kjo do të përkthehej pse shqiptarët do të votojnë. Loga thot se do të bëjnë të pamundurën që të fitojnë sa më tepër mandate, me qëllim që VMRO ta ketë të pamundur të formojë qeverinë pa deputetët e Frontit Evropian.